A u Benđmanu se motra muslimone frizere u arregullon flokët, dhe bën preri në flokëve dhe po ashtu grimimin e femrave pa mbëllis. Tuk e marë parasysh se këto të fundit parasiten para çdo kujtës bukura. Pa dyshim, do të thonë, kjo është për gjinohave. Allah subhanahu taala thot: "Wa la tata'amanu 'ala al-ithmi wal-'udwan", mos e ndihmoni njëri tjetrin, mos bashkunoni në mëkate dhe në armiqësi. Pra, a ki ndalume që ti tjetrin me ndihmu mi bo me katë Allah subhanahu taala. Dhe sa ajo është femër e pambullume, edhe me ato flok, do thonë, për të ja u rregullon, po ashtu me grimimin që ja bën del për aburave të huaj dhe ata e shohin, atë ti e ke një pjesë të mëkatë. Ti e ke një pjesë të mëkatë, nga se e ke ndihmu, mu dok ashtu. Andaj nuk lejohet. Do thonë, nëse një motër muslimane është frizere, atëherë, do thonë, ai punon vetëm me gra që janë muslimane. Do thonë, ja u rregullon flokët vetëm atyre, ose hëtë atë grimin e vendosë vetëm atyre, jo tjera. Nga se e tinë që ato muslimanet, do thotë pastaj flokët e tyre, ose atë, që ato grimimin e fshuashim vetëm para burrëve, jo para tjera.